Ajo kur i ka po këta njerëz, nuk e di çfarë, pa njerëz se këtu. Na nuk e dimo vëllo. Thosh të po çosim atëta, pa kusma, vetëm vëllo. Ajo është thamë. Ajo e ka një shpirt tort, tu me dimo vëllo. Nuk po më punu. A po pa vetë lut, ej. A bëre pak lutëm? A po vllai. Jo.